Në poliklinikën qëndrojë të Fierit, problematikat janë nga më të ndryshme. Pacientët po infaktin se ka munges specialistësh, ndërkohë që për të kryer analizat në shtet, duhet të mbashëradh deri në 3 muaj e gjysëm. Rath të gjata për tek mjeku, pritje deri 100 dit për të kryer analizat në shtet, por edhe munges të mjekve specialist, kjo është situata me të cilën përballen çdo dit pacientët në poliklinikën e Fierit. Shgënjimi i tyre është i dukshëm pasi dalin nga ambientet e poliklinikës, teksa janë përballur me përgjigje që duhet të presin në radhë për muaj të tërë, apo që nuk ka mjek për problemin e tyre. Në datën 29 në ndorë më bje radha. Sot sa jemi? Në bas 3 muaj e gjysëm. Lare, më e pyet me, ti kalli jemi. Ato të diabetit që i bërë në privat. Shumë kje jemi ka dhëndisë që atë temë. Sot murëm përgjigje, për doktore nuk është. Kështu që... Njëri tjetër aty nuk e zëvënson njëri. Kur dhe i mjek po nga lejet, atëre? Nuk ka urolog. Unë kam një kontrol për tek urologu. Nuk e bëj dot, sepse tek shtetërori nuk ka radhë tek memoriali. Grupi i xhirimit të Syri Televizion u interesua pranë poliklinikës për të pyetur stafin mjekësor në lidhje me situatën, por siç ndodhi rëndom, punonjësit e sigurisë kanë ndërhyrë duke mos i lejuar. Vazhdo punën aty. E teksa shteti jep tendera miliona euroshe për kompanitë koncensionare qytetare dërgjë ndyerve të spitaleve pa gjetur dot zgjidhje, e duke mos përjetuar asnjë ditë shëndetësim falas të trumbetuar nga qeveria Rama. Kështu që prit vdes, kur vdesish vjen rava. Bash 9 apo 40 edhe jemi në rregull.